ia 3000 diçka euro jenë kanë. Atë kujtohet bakshishe, atë kujtohet, normal që të kujtohet, po me na tregu neve, ku, në cilin ven e ke marrë bakshishen matë majmë? Matë majmë? Qëta është fundit matë majmë e vë marrën të tovë, të do miqë, të vlau tenë. Do marrë një fundit që u konë maj majmë i kështu. A na tregën sobe se zemra më kupi me ditë? Po nja 3000 diçka euro jenë kanë. 3000 diçka? Të fundit po flasë, se ka posë rastet që u marrë edhe ma shumë. Po që tash një mrami që i patëm një... Që tash së të që po, i pas ke marrë të? E kanë posë një hapjet. Se kom një që në të tovë janë dorshlire, këse po, e i dojnë këto... Po, cili ka qenë bakshish? Edhe nuk dojsha me marra, po dhëtën se i kisha familjar. Mi që të vlat. E shkove me kru pa para? Po, pa para, normalisht. U, tu pas ka... Tu pas ka me bakshish, tu pas ka pagu ty në ja. Po, edhe në thejsh atë lutë, në mos qëtin shumë, mos qëtin. Qëtë një ma ka pak, ha? Se me dasht, edhe me nëzirë bakshish, ish dasht me zgjatë në ja, jene me... I tim në ata tripat. A më tregon bakshish i maj madhë që e ke marë? Bakshish i maj madhë sa e ku marë... Bujanov së kohën, kohën 4000 diçka euro. Mati po flasë para 2 vjetë. Qështë e banë për shambëllë... Ashtë taj palide që i më galëzë, se kërkush galëzëm, po... Jo, kretëm të regojnë. Kretë me shifra, me emra, me mbi emra, bilem të regojnë qështë edhe... Po, qështë e banë? Adin për shambëllë... Se është fjale palide, bëdin me thonë... Si larita, bëdin nuk thuët ashtu, po nuk përdi qështë me gjithë një tarë. Qështë e banë? Adin me bu venin, me bu kongën, cila kongë mi u përshtatë, për mi në gjallë njerëzit për mishtime qitë bakshish, cila kongë i rezi, shtimë. Po tash, ata që qesin bakshish, ata dijena, ti bjena i në fillin përë, dhe tani ti e fokusën që ato, ka tenë, ta jak në një kongë, ja për me në emrin, pa haj. A ka dhe këse që binë, në palom që shkruun, Besforti e përshëndetën, dritin me kongën, kalle, kalle, më i sevda, për funin 100 euro. Qasht. A ka ndodhë në herë me tarët, për shambull, tash përfurin, me tarë në i numër i telefonit, në i Instagram, kështu emër, bjemër, ha? Ja, ja. Në i flirt, diqka? Ja, më qasht, ja. Ka ndodhë me marë pare tima, 3 euro, 2 euro. Hekra me ti qukë shtu, ha? Po, hekra. A e ke pas atë magnetin me këshyra e në ato dyshet original? Ja ku më bon menagjeri, e se s'ko menagjeru për e gareve, që jo, si këna këshyru, që këna kesh pak me grupin, zakonisht gratë e pojnë, edhe, ti bjen do tima, e se kuptën, se din qësa dohet, qësh dohet, për shata edhe, po s'ko të keshja jo, ku zhesh? A ka ndodhë dikush me nëzirë kartelen me thonë nuk kam, a mëse ki ato maqinën? E kemë atë maqinën, e kemë. A e keni atë maqinën që me jo bo? Po tash, se të zakonisht që ashtu përqesin bakshesht, ta?